Shikoz ndëruar Mimrama, mirë se erdhët në emisionin Jeta në Kosovë. Kemi dëgjuar kohët fundit thirrje të ndryshme nga imam në përxhamit Kosovës për tema të cilat kanë alarmuar shoqërinë kosovare. Madje tash kemi pasë fundin një thirrje të një imami në xhamit Kosovës ku bën thirrje për të përkrahur një politikan. Andaj për të diskutuar për çështën se sa ka përzimje mes fezë dhe politikës, dhe Ana Sjeltas kam ftuar në studio këta mësafer. Për të diskutuar me mua janë zotri Ahmet Sadrio nga Bashkësia Islame Kosovës, drejtor i Departamentit të Shtypit. Gjithashtu me mua është edhe Sibel Halimi, sociologe, menaxhere gjithashtu e projekteve në Qendrën Kosovare për Studimet Gjinore, dhe Ismail Hasani, doktor i sociologjisë së religionit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Shikoj ndëruar, fillimisht, ju ftoj të ndeshni një version të shkurtër të imamit të xhamisë së Shqipolit, zotri Fatmir Latifaj, që është publikuar në YouTube. Fillimisht ta ndjekim këtë version të shkurtër e më pas do të rikthehemi në studion ku ai bën ftesë për thirrje për parti politike. Ta dëgjojmë. Që kush kush e ka një brez politike këtu nuk qënë peshte na. Mos ka bëni nuk për qatër të punë. Mos ka bëni nuk për parti. Sepse na do të nukon ma të me që nukon për mbi parti. Ky kretari, i cilë është aktual, përshë sëtë i ka po shërbim dinit islam. Përshë sëtë i ka po shërbim komunës Mitrovicës. Përshë sëtë i të bashkët e mi, ja ka mundësu njës në me te, 220 euro kushtar me te. Mi po një shok një thamë, o tur për Mitrovice me up, a mi kastroti me trenën tur. O tru zëti në thamë, se kena me posta një probleme të shumë. E tani të këqyru sfar probleme që kemi me posta. E pra ndani, në du përkom burra, edhe pse i ta këtë të sparti, i valo e ku me avon pëndurit, valo e ku me avon besiktare, a i që i shpritoj një do që lopat dhe me mora vdes, e mora mu zaf me ty, që ati du të me avon. Zoti Sadrio, hoxha po bën thirrje, po thotë edhe për me dek politikan kujdesen, qysh është e mundshme? Mas pare ju përshëndes juve dhe gjithë teleshikus të juj. Kjo që e pam dhe thotë është i ngjarje një realitet që kam ndodhë dhe për cilën Këshilli Bashkisë Islame Mitrovicë ka dalë me një komunikat, dhe ka dënu si rast, sepse na e dim se Bashkia e keni dënu, apo na shpjegoni qysh e keni dënu? Bashkia e Kosovës, do thot është një institucion religioz, është apolitik, dhe po pe që sot që po e shohim, preksoj që po e shohim, zoti Sadrio, nuk tolerohet që të ngjyroset me ndonjë pet, të ndonjë parti politike. Por, ta kem parasysh se institucioni Bashkia Islame në gjirin e saj ka mbi, do të dikon afër 2000 punëtorë dhe në mesin e tyre mund të ndodhin edhe rastet e tila të padyshmërisë që është, po e thëmë në rastin konkret. Dhe e që shmerin me rastet e tila, se fillimisht imami tha që mos gaboni me u përqa për parti, fillimisht. Pastaj bëni thirrje për një parti specifike. Qysh është e mundshme? Çka bëni në raste të tilla? Është një deklaratë edhe kryetarit apo ish kryetarit, sepse do të thotë ende jemi në fazën e zgjedhjeve dhe nuk kanë përfunduar atje, një deklaratë i cili e ka arsyetuar me një aspekt këtë, duke thënë se ka raporte të veta shumë të afërta me te. Do thot edhe çka ndodh në raste të tilla, zoti Sadri, çka ndodh në raste të tilla kur a e keni pranuar këtë arsyetim të tij? Jo, Bashkia Islame pret që ti ndjek procedurat e saj, me cilat mirret me anë asaj institucion, sepse thash nuk është e lejushme. Është shumë normal ai si qytetar që ti të ketë opinionet e veta, të ketë orientimet e veta politike, por asesi si udhëhec shpirtëror apo si pris fetar, sepse jem të vendishëm se gjematin e kem të partive të ndryshme që gravitojnë gjami, dhe mas pari do të thotë mund tjetë viktimaj vetë si person. Në qëfar kuptimi mund tjetë viktimaj? Po mund tjetë sepse... Dhe ju si Bashkia Islame Kosovës, në rastet të tila, qëfar masash ndërmerni?
çka është saksisht ajo që duhet të veproj si niveli qendror në raste të tilla. Sa për qartësim, shikues nderuar, ne kishim ftuar natyrisht edhe imamin Fatmir Latifaj, I cili fillimisht na kishte pranuar që të jetë I pranishëm në këtë debat, në moment fundit për arsye personale tha se nuk mundet me qenë. A mos ja keni ndalu ju me ardhmë? Absolutisht jo, na kemi komuniku dhe jemi ndëgju edhe me ju në telefon edhe ju kum tregu për këtë rast edhe për saj përket ne ka qenë shumë I lirë me ardhaj, sepse ka mund të shprej opinionin e ti rrëth këti rast. Arsyet që na ka thonë në fond fillimisht ka thonë që po, Zoti Fatmir Latifaj, në fond ka thonë për arsye personale. Tash personale mund me qenë gjithë qëfare, po ju nuk ja keni ndalu. Vetet ai më arsyetu, jo ne, jo ne. Unë nuk I marë përgjësit e ti, qka I thotë, dhe thotë është qashtje ti private, por unë po kthejna prap të rastit. Por nuk më përgjëzën pytje, nuk më përgjëzën pytjen time konkrete se qka bënë në rastet të tila, që farë masash? Normal që me I linqu, nuk I linqojmë ata, që ishtë shumë të kjartë, por na I kemë procedurat e tona me cilat miremi si institucion dhe kemë rastet të ndryshme ku ata ose janë suspendu nga puna për një periudhë kohore, ose janë ndenu në aspektin material me të ardhmen, varësisht nga... E bashkë në rastin e tillë? Po, ka ndalë se na ende nuk në karë landa, ende nuk në karë. Shqo, bashkësia islame e Kosovës veprëm konform regulativa në normave që I ka në brenda institucionit vetë. Dhe si... Të më dhëmë pas ka administratë, përshko I ka pak kjo punë pak si gjatë, dire se të kalohen në 70 zhjithet, e pas taj pak... Po, ju mund t'i paragjikoni sendet, jo paragjikim, pyetje shumë konkrete, unë po të regoj se që shkon procedura të ne, si shkon procedura të ne, dhe procedura shumë e kjartë, më falë, nëse më lejon, ta përsesh në pyetje. Ta përseres, po që një ka dalë kjo video, imami po thët e vra zotë I dikon që votëm për dikon tjetë, do më po bënë thirje politike, pra ndaj po e bënë këtë debat. Pa, e është të gravi ti personal, që ne... Funi fundit na nuk mund të interferojmë në opinionin e ti personal. A ne si institucioni I uni do të miremi me rastin, që shemi marrë dhe me rastet tjera. Po, në në ketë fakti që ju s'keni reagu shumë, deri tash në pibjen që në heshtje, po... Si s'kemi reagu, me nuk po të të taj. Jo, ka një reagim nga zyra e këshillit Mitrovicës, po, në kam deklaratën, po që lavdo të distancuat. Ajo është instanca e parë. Mirë, shpjegon apo procedura. Këtu është problemi se ju duhet të adini paka shumë edhe se si funksionën institucioni bashkësi islame, organogrami I saj, duhet të adini dosende. Ajo është në nëpunës I bashkësi islame, po që graviton në një këshill të caktuar në astin konkret në këshillën e bashkësi islame në Mitrovicë. Vatje, jënë organet, është këshilli, janë personat përgjest cilët miren me rastin dhe ata pastaj atë e procedojnë në kryesinë e bashkësisë islame të Kosovës, në qendër. Dhe pastaj mblidhet komisioni dhe debaton rreth këtij rasti. Pa në Orlanda nas mund të miren me këtë çështje. Është shumë e gjatë. E kisha hap debatin para se natyrisht që kemi shumë çështje për të adresuar. Zoti Hasani, si e vlerësoni? Dëgjum edhe qendrimin zyrtar të bashkisë islame Prishtinë, po edhe imamin. Unë konsideroj se Zoti Sadriu është I situatë jo fort të favorshme, sepse personalisht e di që farë mendon, sigurisht kundërtën e, pjesërisht kundërtën e asaj mendon, po njëtën kohë dëshëroj të theksoj se mua nuk më duket shumë shqetësuese kjo deklaratë e këti Zotriu, edhe pse është thënë prej altarit të faltorës në xhami. Kanal, nuk për e këtë këpër thone, nuk të duket shumë shqetsua se për bënë thire prej xhamis për një parti politike. Unë kam argumentet e mija, kam argumentet e mija sepse në mënyrë të vazhdushme I mimësuar që prej altarit të faltoreve fatkeqësisht xhamive, misionarë të ndryshëm, sepse ata konsideroj se nuk janë pjesë e bashkësisë fetare islame, me plot përgjësi, them, denigrojnë figura të pa kontestushme historike, denigrojnë figura të pa kontestushme morale dhe komtare, dhe denigrojnë përfundimisht dhe satanizojnë profesor universiteti, si që është rasti me profesor Blerim Latifin rasti I fundit, I cili uroj që institucionet tona ta kenë marë seriosisht kërcënimin e ti nga faltoria e xhamis në
Prizren. Unë nuk dua ta minimizoj, sepse politika është rigorizisht duhet jetë ndarë nga feja, këte e dhe njeri normal në shoqërit laike, e sidomos në Kosovë, si që duhet besoj se ai njeri nuk paraqitja e tij nuk mund të reduktohet në një paraqitje individuale, sepse është misionar. Si që unë nuk mund dal dhe të shprej mendime. Zoti Sadrio përmendi faktin që ka procedura, ka... Cilat janë ato procedura, ju lutem. Cilat të zgjatin për rastet të tila, do me thonë, se qëfar duhet të veproj Bashkësia Islame. Ju lutem, ne kemi muaj të tërë që ato procedura janë zgjat dhe janë sërgjat dhe ata njerës të cilet kanë prek në segmentet e shejta, tjetës shpirtërore, kulturore, komtare, të shqiptarve, dhe të besimtarve islam vazhdojnë në matutit tjenë pjesë e bashkësisë fetare islame. Kjo është qëtësimi. Unë në mas pari, unë e kam opinionet e mija dhe ato i qfaqi, do të ato që i mendoj edhe i thamë. Po bashkë po kam dëshirë me dëgju, edhe publiko edhe në opinionet e juaja. Ato që e tha profesorin Nderuar, do të ato i themë une, sepse nuk kam kurfar pengesa, jam i vetëdijshëm qëfar përgjegjësie barti dhe kënde përfaqësoj. Profesori tha, kjo është vetëm një rast. Po, ani, nëse më lejon, jam shumë interesuar të debatojmë i marë me debatu. Të gjithë jeni dëshmitar, për atë që po e thotë profesori, se në rastet e tila, Bashkësia Islame është prononcu, dhe dim shumë mirë edhe prononcimet e kreut Bashkësia Islame në lidhje me qëto raste që i përmendi profesori, dhe unë e di se që ato debati e mbyllë, edhe pse ka tentativa dhe tendenca që ato t'i majnë, aktuale, po para se gjithash po e thamë edhe, gjdo pris fetari është edhe një qytetari Kosovës, i cili në momentet të caktuara mund të gaboj që shkem raste edhe tjera, por unë besoj se ato duhet t'i kuptojmë, por nuk kem misionar të ndryshëm dhe misionar të huaj, po i përgjigjem profesorit, pa ta gjithjo në punës të Bashkësi Islame, dhe kanë emër dhe mbi emër, dhe vazhdojnë tjenë në punës pas gjithasoj që i kanë bërë pas gjithasoj që i kanë bërë kombi dhe pas gjithasoj që vazhdojnë t'i bëjnë intelektualve të Kosovës. Dhe thotë, si mbas jush, kjo pas ka ndodhë një tragedi. Kjo është tragedi dhe kjo është ma e vogla sot. Që po e diskutojmë është ma e vogla, sepse unë konsideroj se dy kandidatet të cilet kanë betur në balotaj në komunën e Mitrovicës, nuk ju shërben për nderë ajo deklarat, as Zotit Avni Kastratit që është njeri prej kandidatve serios, as Zotit Agim Bathiri. Aqë më tepër, kur dijet se kjo deklarat nuk mund të quhet individuale, sepse është pikrish në prag të balotajit. Dhe kjo nuk flenu, Zotë Sadrio. Lutem, ta korrigjojmë, vetëm pak. Unë e thash, nuk është në prag të balotajit, lutem, ta korrigjojmë. Deklarata është ta dëgjojmë, se po ka drejt, këtu ka drejt. Para randë të përnë me trenëntorë. Po që ka të ka, si trenëntorë, si balotaj, ajo është tamë në fushatë. Lutem, mos të manipulohet me këtë, sepse nuk është tash në prag balotajit, po është shumë maherët. Unë e thash ati, po nuk është, Bashkësia Islame e Kosovës funksionën konform kushtetutës dhe normativat që i ka ajo aty. Zotë Sadrio, më intereson një koment i juji. Urna. Dhe po ju lusë prej pozitave të udhëheqësit shpirtëror dhe backgroundit që keni. Janë apo s'janë edhe matutje këta njerës ushtruës të funksioneve si u dhe që shpirtëror të besimtarve islam në Republikën e Kosovës. Pytje konkrete. Unë në rastin e konkret që u hape dhe emisioni juaj... Ky po përmendë në rastet tjera, jo në rastin e imamit. Në rastin po përmendë rastet të tjera. Unë po ndërlidh në azot imamit në rastin që kemë dëbëjmë. Në rastin konkret, unë e di që procedura është inicurë e thti. është inicurë e thti dhe do të miren masën dhe i ti. Në rastet tjera, unë cilat ndoshta kjo e din për kënd po aludan... E ju nuk e dini? E dim edhe ne, nësë jënë, është fjalla për rastin i Prizren, unë e di që... Jo, unë nuk ka marrë të flasë publikisht këtu me konspiracion.
me një fjallë. Qashtu edhe shpresoj që t'jetë. Udhëheqësi shpirtëror që del para xhamatit dhe ofendon ndjenjat kombëtare të pjesës dërmuese që janë pjesëtarët përkatësisë konfesionale islame, ai nuk e ka vendin as në bashkinë fetare islame. Bën me fol konkretisht zoti profesor? Konkretisht, po. Njeriu që del në saf të parë dhe në lutjet e fundit Bajramit në saf të parë bashkë me gjithë elitën udhëheqëse të bashkisë fetare islame është krah për krah me juve. Po ajo është në punë si yni, na se mohoj. Vazhdoni ta mbani. Pyetja ime është, na bëni përgjigje për atë. A janë edhe më tutje këta njerëz që kërcënojnë, këta njerëz që denigrojnë, këta njerëz që ofendojnë ndjenjat, a janë edhe më tutje pjesëtar të bashkisë fetare islame? Në hierarki udhëheqëse. Kjo më intereson. Para se më përgjigjë këtë pyetje, shumë konkrete, para se më këto profesor, kam respekt, hajde mirë, jep na përgjigjen lutna, sepse ne kemi institucione këtu, ne kemi organet e judikaturës, edhe prokurorisë, dhe nëse ka diçka të tillë, besoj se ata mirën me këtu. Po sigurisht do të merren derisa është kërcënuar profesori. Ai do të jetë profesor Latifi, sigurisht institucionet do ta marrin mbrojtje. Se është kërcënuar. Çfarë është pse janë këta njerëz antar bikut për procedurat po pyet ende zotri profesor. Unë nëse dikush ka mendu se për një deklarat tillë që është nxjerr nga konteksti, po flas për rastin e Prizrenit. Pse gjithmonë po nxjerr nga? Që na do ta linçojmë atë, nuk ekziston ajo. Jem shumë të vetëdijshëm, jo, ja, të lutem. Tani pajtohem plotësisht. Lutem, jo, më lejo të flas. Jo, plotësisht pajtohem, unë nuk komentoj, derisa ndëgjoj. Çka shqiptoni? Domethënë, Bashkia Fetare Islame e Kosovës nuk mërzitet shumë nëse kemi situata incidentale të prizve fetar që marrin të drejtën prej faltorës të ofendojnë dimensione të ndryshme të jetër. Kanë ofenduar Skënderbeun, kanë ofenduar nënën Teresë, kanë ofenduar femrën shqiptare dhe kanë ofenduar gjithë kulturën edhe Mileun. Do më thonë janë raste të rënda të cilat janë bërë thjesht këta njerëz, unë mendoj se janë bërë për laborator, për trajtim psikologjik. Kjo është opinioni yt i personal. Nëse prapa tyre nuk fshihet bashkësia fetare islame. Por kjo që po dëgjoj për jush tash, më shqetëson edhe më tepër. Do thot, ata mund të bëjnë çka duan dhe nuk i japin dobëri. Në këto raste konkrete para se me kalute, më fal zonja Sibel, për raste konkrete, për çështjen e Skënderbeut, në Nësteris, çka ka ndërmarr bashkia islame e Kosovës? Profesor, na motë. Kjo ka ndodhur shumë kohë më parë. Dim një në tjetër. Jo, un rrafsh personal. Jo, rrafsh personal, jo rrafsh personal. Çka konkret është ndërmarr? Po e fillim, të lutem. Ora jam shumë i qetë. Edhe po them me përgjithësi. Ata janë momente që jemi balafaqu me te, ne si institucion, dhe bashkësia islame është prononcu. Ne kemë prononcimin të miftiut Republikës të Kosovës kur ka forën me gjitha qëto raset edhe mënyrën më të mirë, edhe më të mençme, edhe më të urtë e kanë mbyllë këtë debat. Po, çata imam vazhdojnë me kry. Po, çata imam pra vazhdojnë me kry punën se edhe në intervistën e fundit në Jeta në Kosovë nuk kemë raste të tjera. Po, në intervistën e fundit zoti Tërnava ka thënë, edhe në intervistën e fundit që ka thënë për Jeta në Kosovë, për Jeta në Kosovë me Tio Tërnava ka thënë që nuk janë imam të kyçur në politikë. Edhe në intervistën e fundit që ka dhënë zoti Tërnava në emisionin Jeta në Kosovë, sa ka thënë se asnjë imam nuk lejohet që të jetë kyçur në politikë në mënyrë aktive. Nuk lejohet. Ne po e shohim. Po ne po e shohim të bothire tash aktiva, jo aktive, ajo është diçka tjetër në interpretime. Ky është unë nuk po e mohoj një gjë të tillë sepse ajo është prezente. E kem një rast të izoluar, po e quaj të izoluar. Një rast që ka ndodhur. Ku kem? Hajde përmendje. Po, a ka qenë imam i Drenasit kandidat për kryetar komune? Po një për një matë, po, ka qenë. Po, do më thënë dy raste, a ka qenë në Podujev, gjithashtu Idris Bilali, asamblejës? Është e vërtit që ka tri qenë, raste. Po thëmë, nuk mund të them që janë në rastet shpeshta, këtu janë rastet shumë të izoluara. Po du me ju përgjegjë profesorit, mas aty në rastet që thash jemi prononcu si institucion, është prononcu kreu i bashkësisë islame. Dhe, unë besoj që është mbyllë debati dhe nuk kem përsëritje të tyre që janë deklaruar në formatin. Ai po pyet për masat, ai po pyet për masat. Masat janë marrë. Po çfarë janë? Unë e thash,
ose janë dënu në aspektin material, ose janë suspendu për një periudhë kohore nga puna. Të janë evidente. Zonja Sibel. Ndoshta kjo ka qenë vetëm një rast i cili është transmetuar dhe kemi pas mundësinë me dëgju edhe që është transmetuar në YouTube. Po, realisht, kjo nuk është rasti i parë, ekziston edhe një rast tjetër që në zgjedhjet e kaluara nacionale ku edhe bëhet thirrje për mos me votu për shembull vetë vendosjen, po me votu Partinë e Drejtësisë. Edhe ndoshta këtu është problemi më i madh që politika është me dy këmbë tek Bashkësia Islame dhe mendoj që xhamit apo shfrytëzimi i këtyre hapësirave për predikime politike janë të natyrshme sepse politika gjatë mandatit të vet edhe kuadër pushtetin cilin e ka vazhdimisht bën thirrje dhe hap debate të caktuar edhe për sa i përket shamis, edukatës fetare e tjera. Edhe një rast tjetër për cilin që s'do të thot patjetër që xhamia të jetë një apo foltorja e xhamisë të jetë pozita e vetme në cilën bën këso predikime, për shembull kemi të raste të tjera, për shembull në rastin e Ferizaj ku kandidati hap debatin edhe premton për sa i përket futjes së edukatës fetare edhe çështjes së shamis. Domethënë, nuk domethënë patjetër që na me pa vetëm institucionin e xhamis si diçka ku është vendi vetëm ku politika edhe feja bëhen bashkë. Natyrisht që kjo foltore xhamive edhe kjo gjuhë e urrejtjes që vazhdimisht shfaqet. Ju e thatë edhe në fillim që domethënë dy këmbë është politika në absolutisht, po kjo natyrisht se kjo tregon edhe për përçarjet të cilat janë rënë vetë Bashkësisë Islame, tregon për një krizë të caktuar me cilën e ka Bashkësia Islame sepse politika pa dashje ta demonizoj deri në fund politikën, po politika gjithmonë është në tendencë për të shfrytzuar të gjitha formacionet, qoftë duke përfshi edhe fen, po Bashkësia Islame është ajo e cila në rast se po flitni ju për një organogram apo një sistem zyrtar që funksionon mirë, atëherë ajo do të ishte faktikisht e izoluar brenda vetës dhe do të shërbente qytetarit të Kosovës për predikime shpirtërore, do më pa dashur të përfshi politikën me anasaj. Foltorja e xhamive, ne kemi pa dhe kemi reagu gjatë gjithë kohës, nuk po predikohet vetëm për çështje politike, po dhe për çështje përsa i përket moralit të femnave, subjektit të gruas e tjera. Kështu që mendoj që këtu e kemi pas një rast, ky rast i cili është paraqitur është një rast shumë i mirë që na po e shohim, po çfarë po ndodh me xhami të tjera të cilat na nuk po i shohim? Pyetje shumë konkrete, vetëm t'ja shtoj. Në rastin, a ka imam të fortë, zoti Sadri, a ka imam të fortë me të cilët nështë edhe nuk mjerët shumë, nuk gëzëm Bashkësia Islame, Kosovës më marë? Po thamë, mos mirë me pyetje hipotetike. Po nuk është pyetje hipotetike, është pyetje legjitime që a kemi ndërmarë. Unë po e thamë, është vërtet se subjektet politike kanë tendenca që ta kenë dorën edhe në institucionin e Bashkësisë Islame të Kosovës, të e pas parasysh autoritetin, kredibilitetin e këti institucioni, dhe normal që aty në por. Unë e thashë edhe në fillim, Bashkësia Islame e Kosovës, po e flasë me përgjithësi më të mëdhaja, po veç kjo autoritet duke ra dita ditës me këta hoxhallarë politikë. Është institucion, po e thëmë, apolitikë. Nëse kemë ndë një rast izoluar aty këtu, nuk do të thotë se është politizuar. Po imamët e xhamive të mëdha është fjala. Nëse të vazhdimisht përsëriten atëre, nuk mund të themi se janë raste të izoluara. Nuk mund të flasmi me paragjykime, sepse jo nëse këto i kemi pa, po çka bisedot dhe tja, dihet ligjëratat cilat i majnë imamët, sepse na jemi në vazhdimësi në kontakt me të, dhe dihet ku përqëndrohen ata, dhe cilat e në ligjëratat e tyre, që ka dhe thotë se na nuk mund t'i paragjykojmë sendet, dhe edhim autoritetin e institucionit Bashkësisë Islame, edhim kontributin e institucionit Bashkësisë Islame, edhe në t'kaluarën, edhe gjatë periudhës luftës, edhe pas luftës, dhe normal se sot bëhet një poter, bëhet një zhurmë rrëth këti institucionit, tu e ditë peshën e ty. E pësa nuk është ndryshe? E përmeni zonja nuk kisha thanë se ka përqarje, po unë po këthena në një rrëth shumë matë ngusht,
të pas parasysh se jeni sociolog, të dytë, për me votu një parti e mos me votu një parti tjetër. Në një rreth shumë ngusht, familjar në familjen tonë, kemë probleme, kemë mos marveshe, lindin aty, e mos flas në institucion, si që është bashkia e Islame, ka që i madhe, ku mund të del aty këtu, por, po e thëmë prap, bashkia e Islame është marrë dhe do të mirët me këtu. Po pikërisht, nuk na tregu deri tash, se po e përmend një rast e zoti Sadriu, e nuk jene duke na dhënë përgjigje. Çka keni ndërmarrë në rast e ko, po jo bre, po na nuk morën përgjigje. Po çka dëgjon ti? Jo, po dëgjon. Unë thash i kemi dënu materialisht. Në rastin e Skënderbiut, në rastin e nënës Terezë, në rastin e fëmijës femrave, çka keni ndërmarrë? Është prononcuar miftiu. Edhe rastit të zojës Terezë. Vetëm pak, lutem. Është prononcuar miftiu edhe rreth këtij rasti. Është prononcuar miftiu edhe rreth rastit të dëmkëqirës. Është prononcuar miftiu edhe rreth rastit të prizërit. Po i bën kjo që miftiu del në fond e thot në deklarat, edhe imamet kanë me vazhdu, imamet kanë me vazhdu punën e tyre prap. Se në fund del imam. Çfarë po mendon kanë me vazhdu jo, punën e tyre? Jo, kanë me dalë me thon një tatë sanë që i kanë thon deri tash. Po nuk kem raste që kanë dalë çata kanë thon. Ai keni dikon prej punës, suspendu, largu. Nuk kem raste që kanë dalë kanë thon, lutem. Un nuk kam prirje për ta relaksuar bisedën sepse ky është debat. Po un përfundimisht dua të bëj ftesë për fasuesit bashkisë fetare islame Zotit Sadriu që ta përçoj një mesazh publik tek njerëzit, qytetarët e Kosovës janë lodhur me situatat incidentale të viteve të fundit nga një bashkësi e cila për vitet e tëra ka bart barrën dhe misionin shumë të rëndësishëm, jo vetëm predikimit fetar, por edhe ka kryer detyra me rëndësi kombëtare. Dhe vazhdon, po e them. Por, i bëj ftesë po ashtu, Zotit Sadriu që ta përqoj, sepse dialogu në bashkësinë fetare nuk është hapur. Brenda për brenda bashkësisë fetare nuk është hapur. Si po mendon, a bën me sjarë? Mendoj në aspektin profesional, sepse merrem në mënyrë shkencore me këto probleme, dhe nuk është vendi këtu që të elaboroj ato, unë kam hulumtime të bëra për këto punë, është mirë, që bashkësia fetare islame të deklarohet publikisht që njerëzit të cilët nuk ka mundësi t'i sankcionoj, ne nuk e thrasim t'a linqojmë as miftiun, as kryesin e bashkësisë fetare islame, por t'ju ngjesin emrin dhe mbi emrin. Dhe është e ndershme, është njerëzore, është humane dhe është demokratike që të lejohet operimi zyrtar i sekteve të ndryshme fetare në Kosovë, që do të ishte shpëtim për Kosovën, sepse në raportin e State Departmentit në vitin 2009, raport cilin për arsye profesionale e kam lexuar dhe e kam komentuar, ka formulime tepër shqetësuese lidhur me të ardhmen e radikalizmit islamik në Kosovë. Do me thonë, njëra prej mundësive është, nëse nuk mund t'i mbash brenda shtëpisë, është mirë që bashkësia fetare islame të deklarohet dhe të mos na dalin me deklarata që mu po më vjen keq të them, janë marrë masat. Cilat masa janë marrë, zëtri? Osh, ju kanë dalu një pagë, i është thonë, heshtë herën tjetër mos e ofendo femër shqiptare, mjaftojnë këto? Unë e thash edhe ma parë. Këtu janë gjëra qesharake. Të lutem, nuk janë qesharake se thash e njifni edhe ju, institucioni i bashkisë islame, e njifni edhe punën, angazhimin, veprimtarinë e saj. Pikrisht. Dhe, po e thëmë me përgjësi prap, unë edhe na i kemi përcjellë raportet e departamentit shtetit, dhe ajo që ju po e potenconi, nuk është qaj alarmim ju që po e thoni, i kemi për cilë natë gjitha, të lutem. Unë nuk e di për cilën e raport po flisni, po unë e kam morë, po kam profesionin temin dëruar, të shënë e mështë. Po unë kam profesionin tem, kam detyrat e mija akademike dhe përgjësit e mija, nuk janë të barabarta me tuaja. Shumë në regullë është. Mirë, po unë po e thamë, me përgjësin ma të madhe, se... Bashkia e Islame është marrë,
është duke u marrë dhe do të mirët me ata të cilët devijojnë nga vija institucionale e bashkisë së Kosovës. Unë dyshoj nëse ky trend vazhdon të përsëritet, që bashkisë fetare islame vazhdojnë të vinë matutje dokumentet të tila konfidenciale. Për shkak të humbjes së reputacionit, me keqardhje po e them. Po, unë vetëm një du me thënë se kjo popullat nuk është që 15 e 14 e përkatsis besimit islam. Shumë jem dvedishëm. Islami e din shumë mirë kur ka depërtun këto troje. Dhe ka vazhdu dhe ka bashkjetu në këtë komunitet që është ti përzirë dhe vazhdon të jetoj. Pa marë pasysh pretendimeve dhe tendencave që ta kanalizojnë apo ta klasifikojnë që është dikush donë. Dhe falë, po e thëmë, kontributit, angazhimit të krerë fetar islam, ne kemë sot këtë frymë, këtë tolerancë që besoj se do të vazhdojnë. Jo vetëm islam. Por ne jemë shumicë absolute, nëse dhe përgjësia bjen mbi ata cilët jenë shumicë absolute. Ajo që farë dashta të ndërlidhëm është që pikrisht bashkësia islame apo feja islame në Kosovë e ka pas fuqinë dhe kredibilitetin e vetë në saje të një islami tradicional të cilën e ka pas Kosova. Andaj, bashkësia islame duhet të ketë kujdes nga ndërhyrja shumë rrymave, sektare të cilat po e atakojnë drejt për së drejti këtë islam të cilën na i kemi trashëguar që mati. Ndërka që përsa i përket çështjes së sekularizmit apo trashëgimis islame të cilën e kemi pasu, mendoj që ne njihemi si shoqëri që kemi qenë shoqëri sekulare, madje një hipotezën e tillë vërteton edhe një ulumtim i cili është realizuar vitin 2011, që megjithatë shoqëria kosovare është pro vlerave perëndimore më shumë se sa vlerave të cilat mund të domethënë që mund të transferohen nga vende tjera arabe. Ndoshta kjo duhet të theksohet një çështje që çështja e politikës edhe fes nuk duhet domosdoshmërisht të reduktohet me bashkësinë islame edhe politikën. Po të flasim pak edhe për partit politike, të cilat jo në dy tani më veç, të cilat në programet të tëre të partive politike edhe për kunder që s'kan platform politike direkte përsa i përket shumë qështjive, por realisht inkriminon apo ka qasje islame ndaj shumë fenomene apo për mënyrë në jetesën cilë në kemi na. E kemi partin Lizba e cilë është një parti që nga Lëvizja Bashko o shëndruar në parti edhe dijet në fakt se qëfar gjuhe të urrejtjes, e çfarë mitingje apo debate kanë bajtur në tërë territorin e Kosovës, ndërkaq ajo lëvizje tani shëndrohet në parti politike dhe shteti tani ballafaqohet me një sfidë të madhe. Domethënë çfarë duhet bërë me këto parti politike ose Partia e Drejtësisë, e cila përkundër që ne në pamjen e parë i shohim si disa parti politike, po në fakt ato kanë një rol shumë të madh pas për sa i përket ndikimit të mënyrës tonë të jetesës. Për shembull, rastin konkret e kemi edhe shembull më aktual e kemi Tayyip Erdoğan, domethënë kryeministrin e Turqisë, i cili domethënë momentin kur është përfshi edhe është sintetizu feja me shtetin, atëherë ai ka të drejtë të fletë për çështjen e martesës, për çështjen e numrit të se sa një familje duhet të planifikojë numrin e fëmijëve, se sa për shembull që kohëve të fundit ka qenë rasti kur ka ndërhyrë domethënë me polici në konviktet e studentëve dhe i kanë dhënë mëshkuj. Ne po mendoni që edhe këto çështje do të vinë te ne. Në, po natyrisht për shembull duhet ta përfundoj. Prisi i cili është i Partisë Drejtësisë, i cili natyrisht me më thon votat apo koalicionet të cilat i ka arritur më qenë ministri i shëndetësisë, do të thon ai në kuadër të Ministrisë Shëndetësisë ka bërë thirrje që tani kontrollat ginekologjike të bëhen nga doktoreshat femra. Do më thonë, nuk është krejt e jo rasishme, do më thonë, ndikimi përfshirja e politikës me faktikisht me shtetin. Ju po thoni që Biko është apolitik, në anën tjetër po dëgjojmë vlerësime të tjera. Gjithashtu nuk më përgjigjë në pyetje prap, po e boj zoti Sadrio. Në rastin e imamit të xhamis në Shqipal, Fatme Latifaj, në rastin e zotit Shefqet Krasniqi, imamit në Prishtinë, kur ka pas akuza që janë denigru fytyra publike të historisë Kosovës, rasin në Nësteres dhe femrave.
çfarë keni ndërmarr apo nuk po keni guxim me u marr me këta imam? Lutem unë e përmenda, unë nuk e di sa më përcolt ju. Rasti I fundit që tash është më I vonë, është në procedurë, ndërsa rastet e mëparshme thashë janë marrë masa dhe janë publike, po unë përmenda se ky debat është mbyll, besoj është mbyll me po, në rastin me konkret me zotin Shefqet Krasnici çka keni ndërmarr? Po kemi marr masa unë thash se është suspenduar njëri për një periudhë kohore. Pse spindoni me neve? Pse spindoni me neve? Sa është periudha kohore? Periudha kohore ka qenë 6 mujore. 6 mujore ka qenë. Edhe nuk kem paraqitje të tilla. Unë deshta më ndal edhe te deklarimet e Zojës. Unë po e them prap se Islami është ka herën të troje dhe është edhe një realitet I fundit që ju po thirrni në një anketë që është bërë, po ne kemi edhe një statistikë zyrtare që ka dalë prej entit statistikor, ku deklarimet me rastin e regjistrimit të qytetarëve të Kosovës janë deklaruar edhe përkatësinë fetare që del një statistikë që është publike, që është zyrtare, që deklarohen në një përqindje absolute të përkatësisë islame. Po kjo është një fakt të cilin veçëdim. Derisa flasmi ne, derisa ne flasmi për një islam tradicional, nuk diunë çka po doni, çka po kuptoni me islamin tradicional. Nëse doni zoj të ktheheni, të folni për islamin e periudhës komuniste, është diçka tjetër. Po ka ekzistuar hiç? Jo ka ekzistuar, të lutem. Se unë jam dëshmitar, kur unë jam shkuar mrisun me drejse, edhe ka qenë sistemi ka funksionuar sistemi apo jo? Jo absolutisht. Ka qenë medrese legale. Do thotë ka ekzistuar feja, kanë ekzistuar xhamiat. Kanë ekzistuar, kanë funksionuar. Feja ka ekzistuar, po çysh ka ekzistuar na e dim. Po dihet se kur kthehemi nëse dojmë fol te mbulesa. Profesori është më I vjetër, mund ta edhe e din se ja kanë përcjell kur është hjek mbulesa. Po cili sistemi ka hyrë? Po e përmend nënën tjetër. Islami ka qenë ka herët, mos flas, mos kthemi te Islami tradicional. Pastaj, a bënojmë leju, lutem, lutem. Jam interesuar me fol. Po ta marrim vlerësimin e këtij rasti. Ne sot po jetojmë shumë mirë në 6 mujor globalizmit. Dhe bota sot është në tavolinë dhe nuk ke mundësi të I pengojmë depërtimet e kulturave të ndryshme në mesin tonë. Mi po keni mundësi me sankcionu ato cilat të dëmtojnë shashmin tonë. Dhe unë e një pytje një rast ja bana dhe një gazetarit. A ka qenë dukuri para 10-15 vjetë që në Kosovë, a kemi pas bashkjetis? Nuk ka pas. Sot e ke prezente në Kosovë dhe ke shumë dukuri tjera. Shpjegana për publikon, bashkjetis në qëfar kuptime? Bashkjetis pa kunor. A ka qenë, s'ka qenë ma herët, s'ka qenë absolutisht. Sot e ke që është dukuri që është prezente. Por e ligji e regulon këtë punë, institucionet. E po ligji e regulon shumë sene, po ju pëja gjuni bashkë islamin në këtë rast. Një qështje për cilën na duhet pa tjetër të diskutojmë përsa I përket proklamimit të islamit. Gjithmon, edhe në folturët e gjamive, gjithmon ne kur flasim për islamin edhe o gjallartë të si flasim për islamin, do mësë dëshmërisht duhet me folë për degenimit e vlerave njërzore. Do më thonë ata vazhdimisht po folë për moralin, do më thonë sa herë që flitet për qështje në e shtirjes e islamin. Po e fokusojmë temën zonalimit të feja dhe politika. Klutna, shkurt, zoti Asani, e përmendi suspendimin 6 mujor. A keni dëgju për këtë suspendim edhe a jeni të knashin në rast të tila kur për shumë denigrohet një personalitet si nën Tereza dhe me 6 muj që përmendi zoti Sadrio? Tani, është e vërtet që janë është bërë përpjekje për baltosjet figurës të pa kontestueshme të historisë civilizimit botëror. Po së është arritë gjë. Do tonë është vetëm një paraqitje ignorante një njeriu I cili fatkesisht mbon atë emër të muslimanit. Shqetësimi im është tjetër. Sepse vazhdojnë njerëzit brenda bashkisë fetare islame, nën petkun e bashkisë fetare islame, jo vetëm të bëjnë përpjekje të baltosin figura historike, por edhe të kërcënojnë njerëz. Kërcënime të cilat, me cilat, nëse nuk ka fillu, nuk kanë filluar institucionet e qeverisë Republikës së Kosovës të merren janë shumë vonë. Prandaj, çka duhet më bëj konkretisht zoti Asani? Duhet vonë mbrojtje njerëzve të cilët kërcënohen prej faltorës xhamis. Duhen vonë mbrojtje. Njerëzit janë të kërcënuar. Njerëzit
jetojnë me kërëzive, pyetja e parë që ashtrojnë gazetarit, pëmenoj panelistit është ku e ke parkum veturën. Ju lutem, situata është për të shqetsuar. Do më thonë, Kosova nuk është më oaz e qetësisë, dhe këte bashkësia fetare e Kosovës duhet të di. Nuk është më oaz e qetësisë. Bashkësia same e Kosovës nuk mund të merë përgjegjësinë për rujtjen e rendit edhe të qetësisë apo të sigurisë të qytetarëve të Kosovës. Ne kemi shtetin, hapni rrugën, kemi shtetin i nderuar. Organet tona, ata të cilët janë përgjegjës për këtë çështje. Hapni rrugën. Nuk mundeni, na e kemi thënë hapni rrugën. Po banonin tjetër me marr përgjegjësinë për atë se çka flasin imamët. Po normal që kemi marr përgjegjësinë dhe e marrim ne. Unë ne të flet profesorë për emra konkret, cilët janë ata nën punës të bashkësisame, cilët e kanë kërcënu filan, a kanë emër në mbiemër? Nuk pas ke dëgjuar deri tash. Jo, absolutisht. Po më vjen shumë keq që nuk kam dëgjuar. Kërcënimet mundën me qenë edhe përmes mënyrave ndryshme, përmes internetit. Edhe mund kanë ardhur kërcënime. Nëse keni ardhur, me para gjykime, s'keni koncentrimun e përsërita. Absolutisht. Dy herë përsërita dhe po ta them përsëri. Profesor Blerim Latifi është kërcënuar. Unë e kuptova kush është kërcënuar. E keni po xhirimin. E kuptova kush është kërcënuar. Po nuk e kuptova, nuk e kuptova nga kush është kërcënuar. Nga kush? Po. Ju përfaqësoni bashkinë fetare islame. O zotni kallëzon nga kush nga është kërcënuar. Ktu është pyetja që unë po ju them. O zotri, a hisni ata njerëz dhe emërtoni po të lutem akoma emër në mbiemi thuma. Se s'po e thuj para opinionit publik. Zoti moderator, nëse më lejohet mundësia... Ta dëgjojmë atër zotja Sani, ta dëgjojmë juve deri në fund, pastaj... Me gjithë respektin që kam për zotin Sadriu. Po, po. Me emër, me mbi emër, jeni të detyruar, ju t'i thoni sepse ajo është zyrtari juj dhe e ka thonë pikrisht prej faltorës gjamisin Prizren. Unë tashtë po e ndëgjoj... Do më thonë, po e thonë shumë e përgjithë. Bashkia fetore islami është ka që impenjuar për mënyrën e mbarvojtjes së jetës fetore në Kosovë, sa për herë të parë dëgjohet kur veç masat për sigurinë e atij personi janë marrë. Unë po e them shumë sinqerisht që kët po e ndëgjoj për herë të parë për jush. Është për keqardhje. Po të lutem. Jo, mos më lut më. Alimi, ti udhim të fajin, ndoshta bashkësisë islame. Realisht, sot në Kosovë funksionojnë dhe disa organizata fetare që thirën në emën të drejtave të njerëzit dhe që janë pjesë e shoqërisë civile, në fakt të cilët edhe monitorojnë gjatë gjithë kohës edhe debatet të cilat bëhen për sa i përket islamit edhe gjatë gjithë kohës edhe kërcënojnë. Kjo për shembull e kemi pas rastin edhe te Kosovo 2.0, i cili, do të thonë, në emën të Allahut unë isha pjesë e ligjëratës aty ku në cilën unë vetë isha një person e cila u kërcënova sepse doja ta ligjëroja çështjen e bashkëtesës për cilën ju falët. Kështu që ndoshta gjithsesi që mbrana bashkësisë islame ekzistojnë probleme të ndryshme dhe duhet të përcaktohet një identitet i sakt fetar islam, edhe kësisoj të mos lejohet mundësia që të inflertohen faktikisht edhe organizatat tjera dhe qëllimet e këtyre organizatave tjera. Ndërsa sa i përket krijimit të rendit edhe sigurisë, unë mendoj që më shumë ne duhet të orientohemi edhe nga organet e rendit, të cilin e ka për obligim shteti. Prandaj këtu është tendenca që politika feja të mos ndërhyjet në shtet, sepse shteti pastaj nuk na ofron siguri në kuptimin në rast se ndodhin kërcënime të tilla. Edhe tash po dojmë me ditë për kërcënimin që ka ndodhë, shteti... Se fundja... Shteti nuk reagon kur ta e quin... Lutem, une kërkoj... Shteti, gjithse që shteti duhet ta inspektoj dhe bashkësin i në rase... Une thash atë... Në rase vërtetohen që kërcënime nga bashkësin. Une thash atë që e kam, dhe nuk ke drejt të thush se nuk e dënë, nuk interesohet, nuk intereson. Nuk ke drejt të thush atë, po... Unë nuk e di që kanë nënkupton ti me një identitet sakt islam. Nuk e di që spot nëse ka mundësi me ma thjeshtu. Ideja është për shembull që mos të përfshihen sekte të caktuar, për shembull të vehabizmin edhe disa që thirrën emën të shariatit edhe disa. Po na sa herë jemi prononcu për këtë zë Sibel. Po, vehabizëm, ky është një term që është për cilë që është politizu, që është veprimet, zote Sadrio, jo, prononcimet janë diçka tjetër, veprimet diçka tjetër. Sot ka dalë dhe ka thonë,
ju e keni shumë, shumë frikë. A mund të kemë mendin e keni, është me rëndë. A bën veç ta përfundoj, lutem. Shumë frikë e keni, shumë frikë e keni një prononcim të Zotit që po e përmendi ju Shefqet Krasici që thotë nuk ka vehabizëm dhe e injoron, e mohon një eksistencë tillë. E mohon. Dhe Shefqet Krasici ka radio që promovon gjatë gjithkohës. Veç pak. Ti nuk mund asti askush të i përcaktoj apo të i paragjykoj sendet në bazë të fizionomisë dhe në bazë të veshjes dhe lëvizjes. Ja, kjo është ajo. Kjo është që sot po çaje sot po pretendojnë. Ai ka shqiptuar zotëri. O zotëri, sot po jetojmë në një shtet të lirë. Ai ka shqiptuar me gojë. Demokratik. Ai ka ofenduar. Ka drejt si të doj, i garantohet liria e shprehjes. I garantohet liria e lëvizjes, i garantohen veshjet e bazës së përgjithësi, zoti Sadrio, do të më pas edhe përgjithësi për fjalën që thotë. Deri në momentin kur e rrezikon të jetë unë, di ato rregulla zotni. Imami Shefqet Krasniqi për shembull është në debate lokale edhe në emisione në radio me të cilat gjatë gjithë kohës bën thirrje për mbulimin e femrave për shembull, për degenerim të vlerave njerëzore, për obligim fetar, oj zoj. Ai thirret është i thirrur për këtë çështje. Po mënyra se si flet me gjuhën e urrejtjes për shembull ku jeni o ju burrat që gratë juve kanë filluar të dalin. Ajo është fal, ajo është përgjegjësi i tij, na po shohim çka po është i mam, ai ka përgjegjësi. Ne përshtypim me deklarime të ndryshme, po ajo është e drejtë e tij mudi. Mu deklaru, më falë. Pa, a i ka përgjithsi, ajo është parim islam, oj zoj, ajo është parim islam. A i parim islam nuk është me fy dignitetin e femrës. Absolutisht, edhe unë jem dakord me ty. Ju mundeni me shtri, për shkak të indoktrinimin islam, në mënyra të tjera, po jo me fy. Nuk është çështje indoktrinimi. Jo, për shkak të më thonë që tri tonë, jënë dhënë pas alkoolit, pas drogës, dhe ja, islami është feja e vetme në të cilën na mundemi me pa parajsën në tokë. Ideja është që secila fe në mrena sistemi të vetë ka një funksion moral, ka edhe ajo shprejt edhe në përmjet gjuhës. Ideja është problemi maj madhë të këta imam, të është të mënyra edhe të gjuha e urrejtjes që bëhet kundrejt të rive edhe kundrejt femrave. Që unë mendoj, pra ndaj nuk është rastishme që edukata fetare do mësë dëshmërisht përpishen që ta shti në shkolla, do më thonë edhe për kundër probleme me cilat edhe qështje e shamit. Kjo është i prej standardeve, kjo është i prej standardeve që duhet të qështje që sepse është e drejtë e standardeve. Duhet të përgjegjë dhe duhet të jetë. Ta dëgjojmë, ta dëgjojmë, zonja Alimi, ta dëgjojmë dhe në fond. Na kemë, na kemë edhe imperativ urdhër kuranor, ku Zoti i është drejtue, pejgamberit, Muhammedit a.s. që thirë në rrugë të Zotit, bilëm potencohet me këshilat të urta, me menquri, bil hikme, me menquri, walmau edhe hasen, dhe këshila të mira. Nuk thot, sepse në një moment i thot, si kur ti të kishe qenë i vrajët, të kishe qenë i ashpër ndaj njerëzë, njerëzit do të kishin ikë prej teje. Që ka do thot se këshilohemi që të thrasmi në atë formë, me ato metoda. Kjo në pëndodhë realitet. Po, nuk e di sa, po thëm, kjo mund tjetë relative, na kem, nuk po thëm që nuk kem, na kemi qortu e përmendum edhe rastin, është deklarimi edhe prononcimi edhe i kreut bashkë islame, është prononcim, rrëth rastit kur një prej punëtorve ton ka përdor një gjuhë, kemi thënë edhe në prononcimin ton, gjuhë denigruse, gjuhë të ashpër, që nuk i lejohet një prisi fetar të përdor një gjuhë të tillë. E kemi thënë nuk lejohet. Me Hoxh Irfanin në Prizren që bën një thirrje. Pikrisht për këtë po flas. A është akoma a vazhdon me qenë pjesë? Dëgjoj, unë e them. Cilat janë masat, të cilat janë marrë që neve femrave në Kosovë ka pyetë dinjiteti, integriteti të qenurit femër. Na e kemi publikuar edhe. Jo, vetëm po më intereson ku është ai tash. Se ai ka kërku falje opinionit, ju ka kërku falje gjitha nana, motra dhe bijav tona, nëse ka pas që e ka lëndu dikon dhe nuk ka pas qëllim që dikon ta lëndoj. Kjo është deklarimi i ti. Kjo është deklarimi i ti. Dërsa bashkësia islame e Kosovës... Zonja Alime, zotë Sadrio, nuk e kam një shtë arkanë... është kriju një farë përshpipje, zotë Sadrio. Ajo është thirë edhe shumë mirë, se mu po vjen keqë. Zotë Sadrio, kam fjallën. Po, është kriju një përshpipje në publik, në opinion. është kriju një përshpipje në opinion në publik që në rastet të tila, po ka vetëm deklarime,
por jo dhe veprime. Prandaj, po ju lehet mundësia imamve që prap me vazhdu. Nuk ka përsëritaj. Apo na thuni sakt. Nuk ka përsëritaj. Apo na thuni sakt veprime konkrete. Mu po vjen shumë keq, po e tham edhe një, po e tham edhe një para opinionit, që e kem raste kur njerëzit po i nxjerrin nga arkiva, dhe e kem rastin edhe të ati që na e kemi përcjell, kur mas 9 muajve dikush e qet atë në media me qëllime të caktuara. Jo, po apo dhe rastin që dalin qëllimisht media? Po aty po dyshojën e pse dikush po kujdeseran po ato kanë ndodhur. Po kan nuk po e mohojnë që kanë është me i pa, me nuk, përcjell. Nuk po e mohojnë që ato nuk kanë ndodhur. A du mim shef aqy ishte? Që e tha edhe, a mim shef? Jo, absolutisht. Që e tha edhe Zoja Halimi që tha se po tentohet që t'i jepet një fizionomi, një pamje tjetër, edhe të ndikoj edhe politika, ndoshta edhe këto janë qëllimet të caktuara, sepse ne sot si shoqëri në tranzicion, shoqëri pas luftës, kemë probleme shumë ndoshta dhe ma të mëlaja, me cilat po balafaqohemi, e nuk i trajtojmë ato, po e nxjerrmi në një moment të caktuar. Problema e madhe se sa kur kërcënohet për shembull një profesor pse jep një mendim të tij. Në raste të tilla si për shembull jo, pse në raste nuk po e përkrahi atë. Në raste të tilla si në Mitrovic publikisht biku nuk është në gjendje me reagu brenda 24 orëve me radhën përshtypje tjetër, zoti Sadrio. Pse në rastin si i Mitrovicës biku nuk është në gjendje brenda 24 orëve me dhën reagim për cilin publiku e pranon edhe është i pranueshëm. E jo vetëm me me deklaratë në letër. Zotni, po e thëmë prapë, me përgjithësi, ma pashku 24 orë, ajo është dalë deklarimi i institucionit përgjithës që në këtë rast është Këshilli i Bashkisë Islame në Mitrovicë. Po, deklaratë, kur gjatë tjetër me bo, vesh deklaratë. Pasi që jemi në fund, e këshëm përfundu edhe me pjesën e fillu me politikën edhe fenë, ndërlidhjet, po e përfundojmë me këtë pjesë, zoti Hasani, qysh me dalë prej kësaj gjendje që është? Qysh me largu, mos më përzi, feja në politikë dhe politika në fejë? Do të përpiqem t'ja mesazhe qeta të buta që janë konform natyrës disa vite, që unë vazhdoj të përcjell me shqetësim zhvillimet e religjiozitetit në Kosovë, dhe në këtë kontekst mendoj se Bashkësia Fetare Islame ka humbur imunitetin në Kosovë në reagimin situatet të ndryshme pikërisht për faktin se nuk ka zhvilluar dialogun e brendshëm. Cila është rruga? Është e njohur se stafi që përgatitet në Bashkësinë Fetare Islame si udhëheqës shpirtëror janë të provenienca dhe shkollave të ndryshme fetare që janë diametralisht kundërta. Njëra për rrugëve do të ishte që Bashkësia Fetare Islame në emër të demokratizimit të jetës, me qëllime shumë fisnike, të prononcohet se është më e ndershme të ekzistojë një dallim i caktuar sektor, siç e kemi komunitetin hebrejk simbolik në Kosovë, me një numër simbolik të njerëzve, ose komunitete tjera, se sa të bëhet përpjekje që të nëndryshet... Mare, të gjithë zonë Zadriu që po thosë, s'ka sekte në Kosovë? Ju lutem, unë jam studiu si probleme sociologjisë religionit. Është ma e ndershme dhe i bën mirë, jo vetëm Bashkësisë Fetare Islame, por gjithë besimtarve islam dhe të tjerve që jetojnë në Republikën e Kosovës. Falënderit. Zonja Alimi, që është me dalë prej kësoj gjendje? Realisht, natyrisht që kjo vjes rezultat i një funksionimit sistemit të Bashkësisë Islame. Do më thonë, këta vetë duhet të përcaktojnë pozitën të cilën duhet të marrin të mos bijen prej politikës dhe gjithsesi që incidentet të cilat ndodhin Kosovë mos të shihen si aksidentale, mos të shihen si të rastishme, edhe mos të mjaftohen vetëm me deklarate, po të mirën masat adekuate, dhe këtu masat të përfshin mrena politikave të cilat i ka Bashkësia Islame. Faleminderit shumë, e fillu me juve, zoti Sadrio, po e përfundojmë me juve. Çka në rastet konkrete, qysh me dalë prej gjendjes në të cilën e pam si në rastin e imamit të xhamis në Shqipol të Mitrovicës, që politika mos përzihet në fe. Dhe fe janë politikë. Bashkësia Islame e Kosovës ka qenë, është dhe do të jetë apolitike, të pas parasysh se
mbrenda saj do të gjemati besimtar të cilet janë të vijës islame, do të të përkatsis islame, janë të partive apo grupimeve të ndryshme, orientimeve të ndryshme politike. Prandaj, politika e bashkisë islame është që mos të politizohet dhe do të vazhdojmë edhe në të armen që të arrujmë këtë neutralitet. Është qashtje që na e vërtet është që jemë besimtar të besimit islam, është e vërtet se teknologjia, zhvillimi i teknologjisë ka arrit që në përmes tyre të depërtojmë influencime të ndryshme, por na do të insistojmë që të arrujmë vijën tonë të islamit tolerant që e kemi pasë që edhe vetë feja si vi, islami është tolerante dhe predikon tolerancë dhe paqë mes njerëzve. Ka me pasë raste konkrete, veprime konkrete? Me siguri se po. Faleminderit shumë, unë ju falenderoj gjithve, shikues të nderuar, ishte kjo e tëra për këtë emision. Natyrisht, ju mund të raportoni për çdo gjë që ju keni në kallzo.com. Nga on, Muhammed Hajrullahu, deri te ajtën e ardhshme, natën e mirë dhe mirëmbeçi.